Media shtetërore e Koresë së Veriut tha të mërkurën se rreth 1.4 milion të rinj kishin aplikuar për t'u bashkuar ose për t'u kthyer në ushtri këtë javë, duke fajsuar Seulin për një inkursion provokues me dron që ka sjell situatën e tensionuar në prag të luftës. Retorika e zjarrit vjen pasi Korea e Veriut javën e kaluar akuzoi Seulin për dërgim të dronëve që shpërndar një numër të madh fletpalosjesh kundër Veriut mbi Pjenjan. Më pas vendi i izoluar hodhi në erë rrugët ndërkufitare dhe linjat hekur udhore në anën e saj të kufirit dhe paralajmëroi se jugu do të paguante një çmim të shtrenjt. Të rinë duke përfshirë studentë dhe zyrtarë të Ligës Rinore që kanë firmosur peticionet për të bashkuar me ushtrinë, janë të vendosur të luftojnë në një luftë të shenjtë të shkatërimit armikut me krahët e revolucionit, tha Agjencia Zyrtare e Lajmeve, KCNA. Fotografitë publikuara nga KCNA treguan se ata që agjencia tha se ishin të rinj që nënshkruan peticione në një vend të panjohur. Nëse shpërthej një luftë, Korea e Jugut do të fshihet nga harta, meqenëse ajo dëshiron një luftë, ne jemi të gatshëm të japim fund ekzistencës së saj, thuhet në raportin e KCNA. Korea e Veriut ka bërë edhe më herët pretendime të ngjashme për të rinj që duan të regjistrohen në ushtri, në një kohë tensionesh të shtuara, megjithëse deklaratat e tilla nga shteti i izoluar janë të vështira për t'u verifikuar. Vitin e kaluar media shtetërore raportoi për 800.000 qytetarë që kishin kërkuar në mënyrë vullnetare për t'u bashkuar me ushtrinë për të luftuar kundër Shteteve të Bashkuara. Sipas të dhënave, Korea e Veriut ka 1.28 milion ushtar aktiv dhe rreth 600.000 rezervistë, me 5.7 milion rezervistë të gardës së kuqe, të punëtorëve dhe fshatrave, në mesin e shumë njësive të paramatosura.